Ca. Hai de pentru Rusia, o camutare. Mie bie shumë. Ja dhe kështu. Po bësh si fasha bukur i bie. Hajde, hajde, hajde apo vjen. Hajde. Çega si mund diçe? E, si mund. Hajde, po. Jera. Do të bënoni një futboll fantastik se vespilli. Fala nga familje gjithë mirat. Hajde.